Përshëndetje nga Unërmal Peçi për të folur mbi zhvillimet geopolitike, por jo vetëm me çfarë do ndodhin në Kosovë për asociacion. Kemi të ftuar në studio zotin Dritan Goxhaj. Zoti Goxhaj, përshëndetje. Faleminderit. Zoti Goxhaj, duke qenë se sot Vladimir Putin bajti një fjalim dhe vetë dhe NATO po dhe vajtja e presidentit Joe Biden në Ukrainë, çfarë do të sjellë kjo më saktë, si po shkon lufta dhe çfarë do të thotë avancimi i trupave ruse në Ukrainë, si parashikohet të zhvillohen këto luftime dhe çfarë pritet ndodhi në ditën e vazhdim? Nga ajo sa u pa deri më sot, pra edhe nga fjalimi i Putinit nuk është se do të kemi ndonjë zhvillim të jashtëzakonshëm në frontin aktualisht, në frontin e lindjes, pra do të vazhdojë të jetë ky intensivitet luftimesh të ngadalta, ashtu siç e tha edhe ai, pra përcaktoj që do të japim hap pas hapi, pra domethënë që do jenë të ngadalta dhe jo me një ofensivë si ajo e para një viti, pra do të kemi një D-Day ose një ofensivë të madhe. Në atë çfarë ai përcaktoi për të qartë që qëllimi është arritja e këtyre pra e kufirit fundor të këtyre rajoneve të cilat i ka aneksuar para 4 muajsh. Pra deri atje dhe mund të kemi vazhdimësi të trupave, pra lëvizje të trupave edhe për tek këtë kufiri, në rast se Ukraina do të pajiset nga vendet e NATO-s me raketa me rrezet gjatë veprimi. Dhe kjo do të bëhet tha për arsye që këto raketa të mos arrijnë në territorin rus. Pra e gjitha kjo në rast se Ukraina do të vazhdojë të mbetet me këtë lloj armatimi që ka, pra pa marr këto raketa me rrezet gjatë veprimi, që nuk i ka marr derim tashti, pra nuk i posedon, atëherë kjo luftë trupat ruse do të qëndrojnë deri në këtë kufi të këtyre zonave që ka aneksuar, pra të këtyre katër rajoneve, Khersonin, Zaporizhën, Donetsku dhe Lugansku. Luhansku vetëm këto të katër. Mbështetja e Bashkimit Evropian po dhe SBA-ve jep një mundësi ushtrisë Ukrainës të përkundër ofensivë ndaj trupave ruse, qëse flitet që do i dërgojnë dhe tanke Tigër mos gaboj në emërtim. Shiko, aktualisht me nivelin që po mundohet të japi tashmë Evropa, me fjalë gjithë Perëndimi Bashkë, mundohet të japi armatimin Ukrainës, me këtë armatim, pra, derim tashi kanë arritur të bëjnë të gatshëm për të çuar në Ukrainë vetëm 34 tanke. 34 tanke janë vetëm një batalion. Nuk mundet në asnjë mënyrë me një sasi të tillë tankesh që Ukraina të ndërmarrë asnjë lloj kundërofensive e cila do të ndikonte në gjithë linjën e frontit. Mos harrojmë që linja e frontit është 1600 kilometra e gjatë. Pra është një linjë fronti si të nisësh nga Parisi deri në Varshavë, pra me këtë gjatësi. Dhe 30 tanke nuk do të ndryshojnë, mund të ndryshojnë në një pikë të vogël, po asnjë mënyrë nuk do të ndryshonin rrjetën e luftës dhe vazhdimsinë e këtyre luftimeve dhe nuk do të ndryshonin as frontin në cilin ndodhet. Luftim, pra, ndihma që po jep Evropa tash është e pamjaftueshme totalisht për të organizuar një çfarë do lloj kundërofensive. Dhe Evropa është në limitet e saj, ashtu siç e kanë përcaktuar edhe vetë tashmë udhëzuesit evropian që janë në limitet e armatimit që ta mund të japin Ukrainës, për arsye se në rast se do vazhdojnë të japin armatim, atëherë duhet të prekin gatishmërinë e tyre luftarake dhe ushtarake. Pra deri më tashti kanë dhënë atë çfarë kanë pasur rezervë, tashmë rezervat kanë mbaruar dhe duhet të prekin atë çfarë ata kanë të gatshme për luftë. Në rast se kjo do të ndodhte, atëherë do të ishte problem tjetër i madh për NATO. Po çfarë problemi do të ndodhte në fakt? Çfarë problemi do të ishte për NATO për ta pasiguruar edhe pak më shumë për rreth? Në rast se NATO do të vazhdonte të jepte këtë armatim që ka vetë, që e posedon vetë për luftë, pra për mbrojtje, për çfarë do të gjëje, automatikisht i binde që NATO-ja të demilitarizojë. Dhe demilitarizimi i NATO-s mund të na sillte probleme të tjera. Problemi më i pakët dhe më akut i dilemës së demilitarizimit të NATO-s në rast se NATO do të demilitarizojë në këtë aspekt, pra në fund, atëherë, kjo do të nxiste nesër Serbinë për të aneksuar atë pjesë të Kosovës të cilën kërkon të aneksojë në mënyra të tjera. Për arsye se NATO nuk do të kishte më fuqi ushtarake për t'u kundërvën kësaj Serbie, e cila ka vazhduar të armatoset që kur mbaroi lufta në Kosovë, pra që pas 99-s, për arsye se ajo nuk u bë siç u bë Gjermanisë naziste kur mbaroi lufta që u ndalua për vite me radhë të shtonte numrin e ushtrisë të blerte armatimet e blerte. Serbia nuk e pati këtë ndalesë. Ajo që më njëherë që me marrimin e luftës, filloi reorganizimin e ushtrisë dhe riarmatosjen e saj nga e para. Tani do doja të pyesja pak, çfarë strategjie po përdor ushtria ruse për t'i aneksuar këto, jo vetëm zonat që ajo ka aneksuar, por dhe për të Kharkivin të paktën, çfarë strategjie po përdor? Shikoj, po përdor një strategji normale, të goditjes me artileri masive dhe pastaj të avancimit të trupave me njësi të vogla,
në, me duke marrë territore të vogla, pra duke ecur nga dal, jo duke ecur me hap të shpejt, është një lloj strategjie e përdorur kryesisht një fet strategjie e përdorur gjatë luftës parë botërore, ku palët bombardonin njëra tjetrën masivisht me artileri toksore, aerore dhe të gjitha llojet artilerive të tjera. Në këtë rast, të dyja palët po përdorin artilerin, pra të dyja parat janë barrikaduar dhe por ukrainaset nuk kanë sasi armatimi të tillë që të përballen me artilerin ose të bëjnë një kundërgoditje të tillë kundër artilerisë ruse. Ashtu siç është thënë edhe nga vetë shefi i shtabit ushtrisë ukrainase vjet në 10 orë kur dha një intervistë, pra sasia e predhave që lëshon Ukraina është diku të rreth 6 deri 7 mijë ditë, kurse sasia e predhave të artilerisë toksore që lëshon Rusia kundrejt forcave ukrainase shkon 35-40 mijë copë në ditë. Pra kemi një raport 1:5, e cila është i papërballueshëm në këtë rast. Dhe kjo është një metodë shumë efikase e përdorur gjatë luftës parë botërore, pra ky lloj bombardimi masiv në një moment caktuar duke i dhënë hapësirë forcave të tua që të afrohen deri në far pikë, në momentin që ndalon ky bombardim, atëherë këto forca, duke pasur një veprimshmëri të lartë taktike dhe përgatitje të lartë taktike, automatikisht për një kohë shumë të shkurtër, ata gjenden pranë llogoreve ose pranë atyre pozicioneve të cilat janë bombarduar në atë moment duke i marrë ato. Dhe kjo ka sjellë edhe një humbje të madhe në radhët e ushtrisë ukrainase, parashikues sepse është goditje e indiskriminuar. Indiskriminuar. Po, ajo që ka bërë përshtypje në fakt, ka pasur luftime ajrore, se shumë pak është përcjellë në media për luftime ajrore. Të paktën dhe ju e specifikuat që është më shumë armatime, por... Jo, nuk ka pasur deri më sot luftime ajrore, është përdorur aviacioni nga të dyja palët, por nuk është përdorur për luftë ajrore, aviacioni është përdorur për të goditur objektiva toksor, pra është përdorur si lloj artilerie kundër objektiva toksor nga të dyja palët. Mund të ketë pasur 2 ose 3 raste të veçanta, pra në një vit 2 ose 3 raste që mund të kemi pasur një luftim ajror, kanë qenë një 2 herë në fillim të luftës edhe pak nga shtatori, po pastaj nuk ka pasur më. Pra nuk jemi në atë luftën ajrore të dy palëve që mund të ketë ndodhur gjatë luftës dytë botërore ose gjatë luftës parë botërore. Nuk kemi pasur këtë përplasje ajrore. Si e shikoni këtë luftë, si do vazhdoi? Do i arri qëllimin Vladimir Putin? Shiko, po thuaj se e ka arritur qëllimit, kjo, pra ato që ata kanë vënë vetes për marrën e këtyre rajoneve, pjesën më të madhe e këtyre rajoneve ata e kontrollojnë. Në rast se vazhdohet në këtë mënyrë, pra në rast se vazhdohet në këtë mënyrë, Ukraina nuk ka as kapacitete ushtarake, as kapacitete njerëzore dhe as kapacitete logjistike për të përballuar këtë ofensivë dhe aq më tepër për të rimarr kundërofensivë që të rimarrë territoret ruse, duke qenë se aktualisht janë numerikisht pothuajse edhe më lart se sa ukrainasit, për arsye se kanë bër një mobilizim e nisën në shtator për 300 mijë forcash. Kanë aftësi, janë kanë mundësi edhe në armatim, edhe në njerëz që të shkojnë deri aty ku e përcaktoi Putini që do të mrinë deri në pikën ku deri në kufit e këtyre rajoneve të cilat ai ka aneksuar tashmë dhe i konsideron të vetat. Tani, do doja të bëjë një pyetje. Në koncept apo në teori geopolitike, aneksimi këtyre rajoneve, për çfarë i shërben Vladimir Putinit? Atëherë, normalisht aneksimi këtyre rajoneve Vladimir Putinit i shërben për atë që ai deklaroi për të garantuar pjesën tjetër të Rusisë, pra për të garantuar që Moska të mbetet larg çdo lloj qëllimi të NATO-s, pra në rast se nesër kjo pjesë e Ukrainës do të mbetet. Për një arsye përtej do të hynte në NATO, se do të lejonte baza ushtarake ajrore të NATO-s, çfarë do lloj që të vendosi, do të krijonte një hapësirë të largët për goditje brenda në thellësi të Rusisë. Pra, është nga ana është një mbrojtje taktike që ata bëjnë për gjithë territorin tjetër të Rusisë, edhe për pjesën kryesisht të Moskës, të Stalingradit, të Kurskut, komplet në pjesën lindore të që shtrihet në pjesën lindore të Ukrainës. Por normalisht do të thotë që të vijë edhe pak më afër Evropës. Pra, kemi një Rusi e cila po vjen afër Evropës dhe nuk ka mbaruar. Pra, ai la hapur që në rast se atë çfarë la hapur ra që në rast se Rusia do të sulmohet, pra me armë të rrezë të gjata veprimit nga ana e Ukrainës dhe do të vazhdojë ofensiva ukrainase, pra do të vazhdojë edhe bombardimi i këtyre qyteteve që neve do të marrim, atëherë ne do të jemi të detyruar ta shtym këtë kufi. Dhe kjo tregon që ai la hapësirë për të mbritur në Odesa, pra në rast se nesër do të sulmohet, automatikisht sërisht ata do ta shfrytëzojnë të për të marrë Odesën, dhe në rast se marrin Odesën, atëherë doli Rusia vendoset në kufi me Bashkimin Evropian, sepse vjen kufi me Rumaninë. Pse do duhet këtë frikë Rusia nga Bashkimi Evropian, do thoja, apo nuk, dhe nga SBA-ja? Unë nuk mendoj që është çështje frike, unë mendoj që është çështje imperializmi, pra nuk kemi të bëjmë me çështje frike nga të dyja palët, pra qoftë nga Perëndimi, qoftë nga Rusia. Këto janë luftra imperialiste që bëhen për qëllime territoriale dhe ekonomike.
pasi qëllimet territoriale janë qëllime imperialiste, pra, themi se duam. Po. Të gjitha palët po luftojnë bëhet për territore. Të dyja palët po luftojnë për të marrë territor nën kontrollin e tyre. Dhe nuk është çështje frike, është çështje thjesht interesi. Nuk bëhet për çështje interesi, është kalkulime gjeopolitike. Patjetër, është çështje interesi e cila mundohet të kamuflohet në lloj-lloj mënyrë ashtu ndryshme secili sipas nevojës ose sipas arsyes. Pjesa pastaj bie që Ukraina domethënë të ndahet në dy pjesë. Jo, Ukraina nuk mund të ndahet në dy pjesë, pra. Në rast se merren këto territore nuk i bie që të ndahet në dy pjesë, pra. Në rast se merren këto aktualisht Rusia kontrollon 20% të territorit të Ukrainës. 20%. Në rast se do të mbritet në kufirin e këtyre rajoneve, atë shkon deri tek rreth 27-28% e territorit të Ukrainës, pa llogaritur këtu Odesën. Pra, në rast se do merrte Odesën mund të kalojmë në 32% të territorit të Ukrainës. Pra nuk i bie që të ndahet për gjysmë Ukraina. Do doja vetëm t'ju bëja një pyetje. Në fakt, kush dalja në det, në cilën pjesë del në det? Se dilte me Krimen, por e mor. Në është dhe pjesa e Odesës? Aktualisht, në det del komplet pjesa e Khersonit, është në det. Po. Mikolajevi është në det. Krimeja është në det. Mariupoli është në det. Më thënë ai, pra, komplet është deti e zi. Në Mariupol është deti Azov. Kurse nga Krimeja këtej është deti i zi. Dhe ka bllokuar komplet, pra në rast se nesër Rusia do të marrë edhe Odesën, Ukraina nuk ka më dalje në det. Dhe i bllokon një nyje të rëndësishme ekonomike. Bllokohet totalisht, është totalisht e bllokuar dhe në atë moment Ukraina bëhet e pavlefshme për askënd. Po, është e vërtetë se po i bllokua një nga daljet më të rëndësishme, e cila është deporti që është nyje lidhse. Tani do duhet kalonim pak në diskutimet aty ku neve na intereson në fakt, duke qenë se edhe kjo është një pjesë e rëndësishme, por me sa duket problemet vinë nise nga një luftë e cila ndodh për territore, por trashëgohen dhe në Ballkan dhe vinë duke qenë se Ballkani është parut i nxehtë, do të thoja. Kosova para dy ditësh ka festuar 15 vjetorin e pavarësisë, por duke festuar 15 vjetorin e pavarësisë, ju keni qenë dhe pjesëtari UÇK-s, keni luftuar për lirinë e Kosovës. Gjithashtu sot është 21 shkurti dhe unë doja të kujtoja që në 21 shkurt 1945 ka vdekur Shaban Polluzha, një njeri i cili jo vetëm ka pas vlera kombëtare, po ka luftuar dhe për t'i dhënë një identitet kombëtar dhe për pavarësi dhe njerëz të tillë cilët kanë kontribuar për Kosovën, për Shqipërinë apo për treva të shqiptar do duhet të vlerësohen dhe do duhet ju kemi një mirënjohje, gjithashtu un ka mundësi t'ju dhem dhe juve një mirënjohje dhe faleminderit për kontributin tuaj. Tani do doja ndaloni pak si e shikoni Kosovën pas këtyre 15 vitesh do thoja dhe me një handikap të madh do thoja kur komandantët cilët luftuan janë sot në Hagë dhe Kosova feston pavarësinë e saj. Si e shikoni zhvillimet e Kosovës njërë? Shiko, da nuk është se kemi ndo një, si ta them në aspektin e, kemi një loj pavarësie të cunguar, po thoi se totalisht të cunguar, nuk kemi një pavarësi të plotë Kosovës, unë mendoj dhe shpresoj që kjo loj pavarësie të i shërbej nesër bashkimit kombëtar, për arsye se që nga Shaban Polluzha edhe deri në 99 që luftoi që nuk është luftuar për pavarësinë e Kosovës. Pra, ata që kanë luftuar me armë, ata që kanë luftuar politikisht, kanë luftuar me flamurin shqiptar. Ata që kanë luftuar me armë kanë luftuar për bashkimin kombëtar. Ata që kanë bërë luftë politike, kanë bërë luftë politike dhe kanë bërë luftën e tyre politike për Kosovën Republikë, pra shtetin vetë, për arsye oportuniste. Dhe Shaban Polluzha nuk i përket atyre njerëzve, i përket njerëzve që ka luftuar me armë për bashkim kombëtar, në ndryshim nga gjithë tjerët. Dhe normalisht që nuk mundem të arritim bashkimin kombëtar, por shpresoj dhe uroj që kjo lloj pavarësie të jetë një hap drejt të bashkimit dhe të shkojmë drejt të bashkimit dhe jo drejt largimit. Ama veprimet që ndodhin në Kosovë po na çojnë jo drejt bashkimit, po drejt ndarjes, për arsye se vetë fakti i ngritjes të kësaj gjykate nga ana e Kosovës, nën presionin e Bashkimit Evropian. Pra, duhet jemi të pasë të qartë që kjo gjykatë u ngrit me presionin total të Bashkimit Evropian nën ndikimin e Serbisë dhe të Rusisë. Dhe u votua nga vetë këta persona në mënyrë të pajustifikueshme. Dhe tashmë këta ndodhen përballë kësaj gjykate, parashisht ne themi në Hagë, po duhet specifikojmë që vendodhja e gjykatës është në Hagë, po gjykata është gjykatë e Kosovës, nuk është gjykatë e Hagës, pra nuk është gjykatë ndërkombëtare. Këta i ka çuar gjykatë e Kosovës. Gjykata për krimet e luftës. Po që u hap në Kosovë. E ushtris kundër ushtrisë shqiptare të Kosovës, pra për krimet e luftës që ushtria shqiptare e Kosovës mund të ketë bërë gjatë prillës luftës, është gjykatë e Kosovës dhe është pjesë e kushtetutës së Kosovës. Nuk është gjykatë ndërkombëtare. Por për arsye sigurie është vendosur që gjykata ta ketë vetë qëndrimin në Hagë.
Pra këtu është thjesht ndryshimi, pra nuk kemi gjyq ndërkombëtar. Kemi gjyq të Kosovës, jo gjyq ndërkombëtar. Jo si ai që ka bërë Amush Aradin. Jo, ajo i përket gjykatës ndërkombëtare të Hagës. Gjykata ndërkombëtare ajo është gjykatë e OKB-s. Pra këtu gjykata e OKB-s ka bërë të njëjtat hetime që ka bërë kjo gjykatë dhe në deklaratën e saj që ka bërë në 2004, se më mbajmë, në 2009 dhe në 2011 kanë dhënë që nga këto nuk ka pasur prova të mjaftueshme për të ngritur akuza. Pra gjykata ndërkombëtare e Hagës, që varen KGB nuk ka gjetur prova të mjaftueshme për të ngritur akuzën dhe ju la të ngrihet një gjykatë e Kosovës me gjykatë të huaj. Dhe ata thonë që neve kemi gjetur prova, pra janë të njëjtat dokumentacion, por gjykata ndërkombëtare thotë ne nuk kemi prova të mjaftueshme, këta kanë prova të mjaftueshme. Dhe siç u pa edhe në gjykimin e parë që u bën ndaj Calit, e komandant Salim Mustafës, o Salim Mustafës. Gjykimi nuk ishte objektiv, ishte një gjykim totalisht një vendim politik, pra për dënuar pjesëtarët ushtrimtarë të Kosovës, me akuza të sajuara, me dëshmitar të sajuar, të cilët nuk ishin qenë asnjëri të arrestuar ndonjëherë nga ushtrimi shqiptar. Pra nuk mund të dënohesh në gjykatë, duke thënë që e dëgjova, më tha, i thash. Kupton, pa prova, vetëm më thash. Pra, u dënua dhe dënimi ishte një dënim tepër i rëndë. Dënime të tilla pjesëtarë të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe të gjithë ata që kanë luftuar me luftë me armë dorë kundër Serbisë nuk kanë marrë as nga vetë Serbia, pra kur luftonim kundër Serbisë për të vrarë ushtarët e Serbisë dhe kur Serbia ja qëllonte që kapte këta luftar, dënimi më i rënd ka qenë 15 vjet, jo 26 vjet. Pra, mendoj që e gjitha kjo është e qëllimshme për të dëmtuar Kosovën, për të dëmtuar ushtrinë shqiptare të Kosovës dhe për të dëmtuar pavarësinë. Dhe është në shërbim të interesave serbe dhe slave në rajon, për arsye se në rast se do të arrijmë të dënojmë ta njerëz me çfarëdo lloj mënyre, me çfarëdo lloj forme. Nesër do mund të krijojmë idenë që kjo ishte një luftë civile, pra sepse këta kanë vrarë njëri tjetrin dhe Serbia justifikohet që duke qenë se këta vranë njëri tjetrin, ishte luftë civile, ne ndërhym për të ndërprerë të luftë civile dhe këta na sulmuan. Pra ne nuk ishim pushtues. Për të vënë një barazim midis pushtuesve dhe atyre që luftuan për liri. Shiko, ata nuk po mundojnë që të vënë barazim. Neve në konceptin tonë kemi një koncept të gabuar, është krijuar në përgjithësisht mund ta them, dhe më vjen keq të them është krijuar nga media, një koncept të gabuar sikur serbët po duan të vënë barazim. Jo, serbët nuk po kërkojnë nivel barazimi me ne. Ata po duan të dalin me ne. Pra ata po duan të thonë që jo, ne ishim në rregull, këta na sulmuan. Pra nuk kemi nivel barazimi këtu. Nuk po duan të thonë që bëm neve po bën edhe këta. Nivel barazimi është në rast se do të thoshim që po, ne bëm krime po bën edhe këta. Jo, ata po thonë, ne s'kemi bërë, këta kanë bërë. Ndërkohë masakrat e Çakut është akoma e padënuar. Nuk janë vetëm masakrat. Kemi disa, kemi disa masakra në Kosovë. Kemi 20.000 të vrarë, kemi diku të rreth 500 ca varre masive që janë bërë, kemi ndërta 1300 fëmijë të vrarë, aktualisht kemi akoma 2400 persona të zhdukur për atë marrë të evidentuar që ndodhen të varrosur në varresa masive në Serbi, dhe Serbia nuk i jep. Për këtë arsye për mos pranuar që se në rast do të jepte, atëherë do të dilte aktualisht që edhe ajo ka bërë krim. Ka bërë famë keq i Miloševićit. Jo, ne në rast se neve vazhdojmë sërish, un gjithnjë kam qenë dhe mbetem. Nuk i ka bërë regjimi Miloševićit, i ka bërë Serbia, sepse qëllimi që media shqiptare në të gjitha trurat shqiptare thotë që duke akuzuar një person, pra i ka bërë ai, këta janë të mirë. Po ky që është sot president, ka përfaqësuar. Ky është sot president, ka qenë ministër në atë kohë të regjimit. Dhe ky justifikonte vrasjet duke thënë që për çdo serb do vrasim 100 shqiptar. Pra është deklaratë e tij publike me zë dhe me figurë. Dhe tash në rast se neve ngrihemi themi që regjimi i Serbisë, atë ky është burr i mirë se të gjitha fajti pas ka pasur Miloshi, si ka pasur Miloshi fajt. I ka sistemi, ata janë si popull serbët që nuk na duan. Pra sepse ajo qeveri ka lindur nga ai popull, ka pasur atë mbështetje, vazhdon ta ketë. E qenë politik. Është e tillë politika atje. E nxitur nga kisha kundër shqiptarëve. Prandaj un jam kundër asaj që neve ta specifikojmë kundër një person. Jo, jo, është kundër një shteti. Pra një shtet i tërë ka qenë kundër nesh. Ka qenë dhe vazhdon të jetë edhe sot, sepse ne sot po flasim vetëm për Kosovën, por ama në Preshev, Medveç dhe Bujanovs vazhdon pastrimi etnik. Vazhdon genocidi. Ata i përzën shqiptarët. Për çdo ditë në rast se një shqiptar në rrugën e Preshevës pra ka nxjerr një lloj ligji quhet
ai ligji bazohet mbi fshirjen administrative të çdo shqiptar. Pra në rast se për 3 muaj nuk paraqitesh ose nuk je aty ose nuk tregon se ku ke qenë, çka ke bërë, pra gjithçka në kundërshtim me ligjet dhe norma ndërkombëtare, ata të fshihen nga regjistri administrativ. Domthonë kanë jetën kontroll. Nuk është nuk të kanë jetën kontroll, të fshihen fare, ata thonë inshallah ikën dhe të fshihen të heqin nga regjistri, pra ti si je më banor i atij vendi. Prandaj them që vazhdon i njëjti regjim, pra vazhdon i njëjti sistem. Sot janë njerëz të cilët në kohën e Miloševićit kanë qenë fëmijë. Por është mentaliteti i tillë. Pra kemi një shtet që ndjek një politikë të veçantë kundër shqiptarëve. Një politikë diskriminuese dhe genocidiale. E bënte atëre, vazhdon ta bëjë edhe sot. Të duhem ndaloja pa në fakt si e shikoni asociacionin. Sepse po flitet për marrëveshjen franko-gjermane, por jo shumë pika kanë dalë dhe akoma nuk po ka një qartësi që çfarë përmban kjo marrëveshje dhe a është kjo krijimi një republikas përsa e dytë. Marrëveshja franko-gjermane nuk ka të bëjë me këtë asociacionin e komunave serbe. Se të paktën të sqarojmë pak dhe për qytetarët. Marrëveshja franko-gjermane është diçka tjetër. Asociacioni është diçka tjetër. Asociacioni i komunave është nënshkruar për të parë në vitin 2013. Dhe ajo çfarë është edhe më ironike, që e bën ironike këtë gjë, është që kjo marrëveshje nuk është ofruar as nga Serbia dhe as nga Rusia. Këtë marrëveshje e ka ofruar Bashkimi Evropian, dhe nga Bashkimi Evropian e ofroi atëre ministrja e jashtme e Bashkimit Evropian, Catherine Ashton, një angleze, ju ofroi këtë ofertë serbëve, që ata të qetësoheshin, të bindin dhe të ishnin dorë nga strukturat paralele në Kosovë në mënyrë që këto struktura ti integronin në qeverinë e Kosovës. Dhe ata, kur morën të ofertë, pranuan të shkrinin këto struktura. Pra, u dha kjo teritori Kosovës, të komuna që janë pjesë e Kosovës, për të qetësuar Serbinë. Pra, sërish Evropa, si në 1913, pra pas 100 vitesh, në 1913 i dha Kosovën, Serbisë, për të rregulluar problemet e veta, pra për të bërë paqe në Evropë. 100 vjet më prapë, në 2013, po një angleze i dhuron pjesë të territorit shqiptar, Serbisë, sërish për të qetësuar Serbinë dhe për të mbërritur një lloj paqe. Pra sërish shqiptarët sakrifikohen për interesat evropianëve. Për interesat fuqive më të mëdha. Totalisht. Dhe plani franko-gjerman është një plan status quo-je, i kanë dalë të gjitha pikat. Plani franko-gjerman është identik, pra është kopje totalisht, pra është marrë, nuk është se Gjermania dhe Franca janë lodhur shumë për të bërë një plan për hallin ton. Jo, ata s'e kanë çarë kokën fare, si gjithnjë. Por kanë marrë një plan të vitit 1972. Ky është plani që është firmosur midis dy Gjermanive në atë kohë, Gjermanisë lindore dhe Gjermanisë perëndimore, në 23 dhjetor të vitit 1972, këto dy Gjermania kanë vendosur këtë plan dhe kanë firmosur bashkë këtë plan për një status quo, e cila zgjati 27 vjet, derisa Gjermania lindore u shkatërua dhe u bashkua pasaj me Gjermaninë perëndimore. Dhe pikat që përmban ai plan, po t'i shohim një nga një, janë pikat të cilat derim tashti Kosova i ka pjesë të marrëveshjes nga 2013 deri më tashti Kosova ka bërë diku të rreth 30 diçka marrëveshje me Serbinë, me ndërmjetësinë e Bashkimit Evropian dhe nuk ka asgjë ekstra përveç këtyre marrëveshjeve që ka firmosur. Pra nuk ka asgjë tjetër. Është thjesht një plan status quo-je për të ndënjë rehat Bashkimi Evropian, për të ulur gjarkat dhe për të ardhur në ndihmë Serbisë sepse status quo-ja është në favor të Serbisë, nuk është në favor tonin. Ne duam ta mbyllim këtë moment. Serbët duan të zgjasin sa më shumë. Evropianët po le të zgjatet sa të zgjatet, pra të jemi në qetësi, duan qetësinë e tyre dhe për interesat e tyre, të qetësisë të tyre, pra të stabilitetit të tyre politik, ata sërish po na sakrifikojnë neve si më të vegjël që jemi. Po asociacioni në fakt çfarë pengesash apo çfarë rrezikon Kosovën asociacioni? Asociacioni çfarë rrezikë sjell për territorin e Kosovës? Asociacioni cënon totalisht integritetin territorial dhe atë politikë të Kosovës si dhe sovranitetin, për arsye se në çdo kohë ky asociacion mund të shkëputet sepse ka fuqi të madhe, funksionon ka të njëjtat është në të njëjtat gjendje që ndodhet edhe Republika Srpska, pra po ti shohim ato bazat e këtij asociacioni janë të barabarta me ato që ka Republika Srpska me përjashtime të vogla, pra që në Republikën Srpska pra ata marrin pjesë kryetarisë së Republikës merë pjesë në qeverinë e Bosnjës dhe ka vendimmarrje ka se dhe, por ama edhe këtu kemi në kushtetutën e Kosovës, kur është bërë kushtetuta në 2008, kushtetuta, pra ajo
marveshja e Atisarit, e cila u bë kushtetut, ju është dhënë fuqi minoriteteve. Dhe minoritetet sot me atë marveshje kanë cunguar totalisht sovranitetin e Kosovës, për arsye se në Kosovë nuk mund të miratosh asnjë ligj, nuk mund të merret asnjë vendim në parlamentin e Kosovës pa pasur edhe 2/3 e pakicës sërbe në këtë votim, pra që duhet votojnë ata. Pra duhet votojnë pro për ndryshimin e ligjit. Jo vetëm thjesht marrin pjesë votim në votën, por duhet votojnë pro. Në rast se ata nuk votojnë pro, asnjë ligj nuk kalon në Republikën e Kosovës. Ata kthehen pengues automatikisht. Mbajnë aktualisht 20 deputet serb, mbajnë peng sot gjithë Republikën e Kosovës dhe në rast se këtyre 20 deputetëve do t'u jepet edhe një territor, pra komuna, të cilat do të kenë buxhetin e tyre të pakontrolluar nga ata. Ata kanë arsimin e tyre, pra arsimi ju është lënë i lirë. Pra ata mund të bëjnë arsimin në gjuhën serbe dhe jo në gjuhën shqip. Ju është lënë policia. Pra nuk di çfarë mund të jetë me tjetër, vetëm ushtria nuk ju është lënë. Të gjitha tjerat dhe në çdo moment ai mund të vëri traun atje dhe thotë ti nuk kalon se është territori imi. Çfarë do bëjmë atëherë? Ja, ata i s'kanë lënë ushtri, po i kanë lënë fuqizon ekonomikisht që automatikisht kjo kthehet. Po, dhe duke mos e kontrolluar buxhetin e tyre. Pra ata kanë buxhetin e tyre, nuk marrin nga buxheti i Kosovës, po kanë buxhetin e tyre, por nuk është përcaktuar se nga është ky buxhet i tyre. Pra, ata mund marrin buxhet nga Serbia, mund marrin buxhet nga Rusia, mund marrin buxhet nga Kina. Ata mund marrin buxhet më shumë se sa ka buxheti i Kosovës sot. Pra fuqizohen në atë mënyrë që ti nuk mund t'ju bësh dot gjë. Nesër, dhe automatikisht mund të bëjnë shkëputje territoriale në çdo kohë. Po thon në çdo moment ata kthehen jo vetëm rrezik kombëtar, por rrezikojnë sigurinë. Ata janë rrezik. Ata janë rrezik. Jo, ata nuk ata shiko. Kur themi rrezikojnë sigurinë kombëtare të Kosovës, ne gabojmë, Kosova nuk është komb. Kosova është shtet. Kombi është shqiptar. Po, jam. Pra ata po si emër rrezikojnë sigurinë kombëtare të Shqipërisë, të gjithë shqiptarëve, sepse këto territore janë territore shqiptare. Pra është shteti i Kosovës, po janë territoret tona, janë territore shqiptare. Dhe ata po marrin nga territori jon. Dhe Shqipëria rri bën se hir në këtë rast. Si do duhet vepronte këtë? Si do duhet? Do duhet jetë bashkë politika shqiptare për ta mbështetur asociacionin ose për t'i dhënë orientim politikës së Kosovës për të pasur një zëm më të fortë dhe për të qenë mbështetja e tyre më e madhe. Politika në Shqipëri duhet të ishte në mbështetje të politikave pro-shqiptare në Kosovë, duhet të kishte dalë kundër këtij asociacioni me kohë dhe por kjo kundërshti nuk bëhet në Kosovë. Shqipëria ka mundësi ta bëjë këtë kundërshti me lobingjet e saj dhe ta bëjë në Amerikë, ta bëjë në NATO, ta bëjë në Këshillin e Evropës, ta bëjë në Kombet e Bashkuara. Shqipëria deri më sot nuk ka ngritur, pra, që nga viti që nga 99 deri më sot, që ka mbaruar lufta, Republika e Shqipërisë, asnjë qeveri e Republikës së Shqipërisë nuk ka ngritur asnjëherë, siç e thash më parë, problemin e largimit të shqiptarëve për zonjes së shqiptarëve të Preshevës me dëgjën e Bujanovcit. E këti genocidi, e këti pastrimi etnik që vazhdon, që në vitin 2000, e derim sot, Shqipëria asë njërë se ka ngritur, asë në Këshillin e Evropës, asë në OKB, asë në marrëdhëniet bilaterale që ka me Serbin, asë në NATO, asë kun. Pra Shqipëris, thuaj se nuk i intereson ajo pjesë. Politikës shqiptare, që është këtu. Nuk i intereson. Unë jam i bindur që këta e bëjnë me urdhër nga Serbia dhe nga Greqia, pra janë në shërbim të interesave slavo-ortodokse të ortodoksve të jugut, të ortodoksve grek, të ortodoksis grek dhe të ortodoksis sërbe, kundër interesave shqiptare. Janë bërë bashkë. Do doja t'ju bëja edhe një pyetje të fundit. Në fakt, qëndrimin e Albin Kurtit si e shikoni, duke qenë se është kryeministri i Kosovës? Unë mund të them që ne erdhëm në këtë pikë për shkak të një gabimi politik të Albin Kurtit, një lëvizje të gabuar të tij politike, unë e quaj gabimi e gabuar politike, pasi nuk di të them a ishte e qëllimshme apo jo. Pra, koha do ta tregoj a ishte e qëllimshme kjo lëvizje apo jo, por quaj lëvizje të gabuar politike nisi nga problemi i targave, i cili nuk ishte një problem, dhe s'duaj bërë problem, dhe serbët shfrytëzuan në këtë moment, dhe tash i kërkojnë asociacione, si thonë, s'kemi garanci, dhe dolën nga gjitha institucionet e Kosovës, u larguan, pra u kthyen 10 vjet mbrapa, në vitin 2013, kur ata kishin këto strukturat paralele. Tashmë ata sërish kanë ngritur strukturat e tyre paralele, dhe kërkojnë që këto struktura paralele nesër të implementojnë brenda këtij asociacioni, prandaj ata kërkojnë asociacionin me kusht. Dhe kanë vendosur kushtin. Deri tash, çfarë lloj oferte që ka dhënë Albin Kurti, unë e shoh që ka dhënë për t'i dhënë vetes kohë. Pra, për të fituar pak kohë, për të pasur ngjarjet, por unë do të thosha që në rast se çdo kush që do ta firmosë këtë,
asociacion. Pra, si ata që kanë firmosur, dhe ata që kanë firmosur sot janë në atë gjykatën që përmendëm. Kanë bërë tradhi. Ata e kanë bërë nga padia dhe nga ignoranca, për arsye se duke qenë se e ka ofruar Evropa, o burra çat ofroi Evropa ne e firmosim. Pa e lexuar. Jam i bindur që ata se kanë lexuar kurrë këtë marrëveshje. Po e ofron Evropa ne e firmosim. Ndërsa Albin Kurti sot e di se çfarë është kjo marrëveshje. Pra në rast se ta firmoste, është tradhi e pastër me vedie. Ata e kanë bërë nga pavedia. Ky në rast se e firmose e bën me vedie. Pra Albin Kurti në këtë mes nuk i mbetet vetëm sot. Në rast se Bashkimi Evropian, dhe në rast Amerika, që e kemi latin vetëm vendos ta shty, pra që patjetër ta bëjmë këtë. Atëherë ose duhet të kërkoj kushte të tjera më të mëdha, pra kushte që i sigurojnë të integritetin territorial dhe kushte që i sigurojnë të integritetin territorial të Kosovës, është futja e Kosovës në NATO. Pra pranimi i Kosovës në NATO na garanton sigurinë territoriale të Kosovës për arsye se në rast se futet në NATO, çfarë do të që ndodhi nesër, Serbia nuk do mund ta përdori këto republika për të marrë këtë territor, pra syse se ky është territori NATO-s dhe nuk do mund ta sulmoj sepse po një bjekë të lufte. Kjo është garancia, jo, garancia është thyesh në NATO. NATO. Garanci me llafe ne nuk mund të pranojmë, sepse ajo çfarë thon amerikanët që jemi neve këtu, ajo është garanci e pavlerë, sepse të njëjtën gjë amerikanët i thanë në 93-shën Ukrainës. Ukraina kur mbaroi në 93-shën lufta e ftohtë, Ukraina kishte arsenalin më të madh të bombave bërthamore. Dhe Amerika dhe Evropa e bindën t'ia jepte Rusisë duke thënë që të garantojmë neve për siguri. Po ka jo garanci, ishte garanci në tavolin, ishte garanci me lafe, dhe ja ku jemi sot. Do duhet, se nuk e mbrojtë. Pavarësisht se kemi aleatin tonë historik, letra. Do duhet me letra. Do duhet me letra. Dhe vetëm gjë që të garancon është antarësimi në NATO. Është antarësimi në NATO. Pra në rast se Kosova sot antarësohet NATO, ajo është garanci. Dhe okay, e firmosim sepse e kemi garancinë që ai territor nuk shkëputet. Në rast se Kosova nuk futet në NATO, në rast se Kosova nuk futet pjesë e Bashkimit Evropian, nuk kemi asnjë lloj garancie. Dhe kjo është totalisht shkëputje në një kohë shumë të shkurtër, ata do ta marrin këtë territor dhe ne nuk do mundemi të bëjmë dot asgjë. Rusia kërkon destabilizim komplet Ballkanit, si e shikon? Jo, unë nuk e shoh që Rusia kërkon destabilizim të Ballkanit, po që do ta bënte, ka pasur mundësi ta bënte më herët. Unë po shoh një Rusi që nuk i intereson fare Ballkanin në këto momente, sepse ka problemet e saj më të mëdha se sa të ketë edhe problemet e Ballkanit. Por ama, në momentin që Rusia do ta fitojë këtë luftë në Ukrainë dhe në momentin që NATO-ja do të shkoj në këtë çmendurinë që e ka që të japi gjithçka çka ka Ukrainës dhe nëse të mbetet pa gjë vet, atëherë kur ta shohin që NATO ja ka mbetur lakuriq, atëherë ata do ta provokojnë këtë NATO me një luftë në Ballkan, po. Që në mënyrë që të nxjerrin ta shpërbëjnë edhe fare. Pra, kjo është ajo. Për momentin jo, se për momentin nuk po intereson Ballkani. Përgatitemi për të ardhmen. Për të ardhmen. Për të ardhmen ne si jemi askund. Askund. Zoti Gojaj, faleminderit shumë që ishit në këtë intervistë me ne. Ishim në studio me zotin Gojaj, i cili preku jo vetëm aspektet gjeopolitikës dhe të sigurisë, do thoja se si po ndodhin luftimet në Ukrainë dhe se si dhe çfarë kërkon Rusia të bëjë me aneksimin e këtyre trojave, por gjithashtu prekëm dhe pjesën e Kosovës, Kosovën tonë, çfarë do të cilë asociacioni, çfarë rrezikshmërie ka asociacioni dhe çfarë kërkojnë të bëjë politika serbe të arrit qëllimi ti në përmjet këti asociacioni apo në përmjet aneksimit të këtyre komunave dhe duke kryuar një shtet paralel brenda Kosovës.